Mirë se vini në video në radhës. Sot do të ndaj me ju eksperiencën time në TikTok. Nuk e kisha munduar më parë si një mundësi për të krijuar content video edhe për në TikTok, por bëra një eksperiment duke postuar një video, pra fillova me 0 followers dhe një video të cilën deri tani bën 5 ditë që nga dita e postimit dhe ajo ka marrë 18.800 viewersa, pra në këtë moment që po flasim. Dhe numri i followersave është 350 followers. Dhe në fakt, e gjithë kjo më bënd të mendoj se TikTok-u mund t'jetë nëndërsuar shumë si rjetë social. Ndonë se shumica njërës me mendojnë se është një rjetë që audienca janë 14-15 vjeqare, që në fakt janë audienca e adoleshentve, por që së fundmi po tërheqë vëmendjen edhe të bizneseve, edhe të njerëzve të rritur madje. Dhe mendoj se është një platformë mjaft e mirë për ta shfrytzuar në mënyrë që të tërheqni trafik edhe në rrjetet tuaja të tjera sociale. Sepse me mua ndodhi që jo vetëm që mora followers në TikTok, përse pata një rritje edhe të followersave në Instagram, si dhe rritje të ndjekësve në YouTube, pra shtim të subscribersave. Dhe sidomos nëse jeni YouTuber që bëni video her pas here, është një mënyrë shumë e mirë sepse mund të bëni cut frame-et saktuara nga 3 deri në 60 sekonda që TikTok-u a lejon dhe mund t'i hidhni këto video edhe në TikTok. Pra kjo quhet ndryshe ripërdorim i kontentit. Njëkohësisht e mira e TikTok është se të lehtëson të bësh video në mënyrë shumë të shpejtë dhe ato shkarkohen dhe ruhen lokalisht edhe në celular dhe pastaj mund t'i shfrytëzoni edhe për Reels në Instagram. Pra jemi duke ndërtuar content që mund ta shfrytëzojmë njëkohësisht për 3 platforma, pra për YouTube-in, për Instagram-in dhe për TikTok-un vet. Një arsye tjetër për cilën mendoj që duhet të jeni në TikTok për biznesin tuaj apo edhe për brandin tuaj personal është se mënyrat e monetizimit janë të shumta, sikurse kam përmendur edhe në këtë video. Por përveç kësaj, ajo që duhet të nënvizoj është se çdo lloj rrjeti social në përgjithësi nuk është se do të jetë këtu për shumë kohë, siç ka ndodhur edhe me rrjetet të tjera më parë. Për shembull, Vimeo ka qenë një rrjet në të cilin postoheshin video, madje mes tyre ka patur dhe youtubera shumë të mëdhenj siç janë edhe sot, si për shembull Jake Paul, por që ky rrjet nuk është më. E njëjta gjë mund themi edhe për TikTok-un. Duhet ta shfrytëzoni dhe sa më shumë të diversifikoni llojin e rrjeteve sociale që përdorni, aq më mirë është, sepse në të nesërmen, nëse njëri prej këtyre rrjeteve nuk do të jetë më, ju do keni një rrjet tjetër, një platformë tjetër. Pra, ideja është të mos humbisni kontaktin me audiencën, por të jeni në vëmendjen e tyre me atë çfarë ju përcillni. Duke qenë gjithmonë me atë shprehjen që të mos i vendosim të gjitha vezët në një shport. Pasi në fund të fundit është diçka përfituese, sepse sikurse e thash edhe më parë, do të merrni trafik edhe tek rrjetet tjera tuaja sociale. Aktualisht, TikTok-u është një rrjet shumë trending dhe nuk është se ka dalë tani, por ka pak kohë që ka dalë në qarkullim si aplikacion, si rrjet. Por ajo çfarë vjen të re në TikTok është se ka shumë audiencë, por ka pak content. Pra është si atëherë kur ka dalë Instagrami për herë të parë dhe ata që e shfrytëzuan në maksimum duke bërë content të herë pas hershëm, sot mund të jenë edhe ndër njerëzit që kanë audiencën më të madhe. Të njëjtën gjë mund të bëni edhe në TikTok. Pra nëse angazhoni dhe krijoni content cilësor që tani, pra tani që ka dhe shumë vëmendje si rrjet, mund të jeni ndër ata që do kenë shumë followers sa në TikTok. Dhe këta audiencë më pas e përçoni edhe tek Instagrami, e çoni edhe tek YouTube, e çoni tek websajti juaj ku njerëzit mund të bëjnë blerje për produktet ose shërbimet që ofroni. Prandaj është një rrjet që vetëm përfitim do ju sjell. Dhe mbi të gjitha nuk është se ka ndonjë content shumë të vështirë për të bërë. Sepse edhe editimin e videove mund ta bëni përmes TikTok-ut vetë, mund të shtoni shkrimin, mund të shtoni muzikën dhe sikurse thash, këto video mund t'i shfrytëzoni më pas edhe për Reels në Instagram. Një element tjetër që më pëlqeu shumë në TikTok është që sikurse edhe në YouTube mund të bllokoni fjalë të caktuara në mënyrë që njerëzit të mos komentojnë duke përdorur fjalë ofenduese për shembull. Pasi videoja ime e parë nuk është se pati përveç view-ve që ishin një element pozitiv, nuk është se pati edhe reagime shumë të mira, sepse normalisht nga audienca është shumë të përgjithshme, çfarë mund të presësh tjetër, por ajo që ka rëndësi është se ky rrjet është në rritje. Prandaj sigurohuni që edhe ju ndodheni në këtë platformë, që të rriteni njëkohësisht. Shpresoj që kjo video t'ju inkurajojë sa të pak që edhe ju të filloni të ndërtoni një llogari në TikTok dhe të ndërtoni content për TikTok. Dhe nëse keni pyetje apo doni të mësoni më shumë, mund të më shkruani në komente ose mund të më shkruani në Instagram në llogarinë time. Dhe me qëra fjala tani mund të më ndiqni edhe në TikTok, valvonabraj.co. Do shihemi shumë shpejt në videon e radhës me tema akoma më interesante. Faleminderit që më ndoqët deri tani dhe mos harroni të bëni subscribe për videot e tjera që lidhen po me rrjetet sociale dhe fitimin e të ardhurave online. Miru pafshim.